Sot, në Komisionin e Ekonomisë, është diskutuar për projekt buxhetin, pa e shoqëruar me paketën fiskale si pas traditës dhe si pas logikës. Jo vetëm që kjo praktike re, antiparlamentare, mbije ndesh me regulorin e kuvëndit, në 78.3, por dhe me kalendarin e punimeve të kuvëndit, në të cilin është sankcionuar se projekt buxheti dhe paketa fiskale do të diskutohen së bashku. Dëshmi e një çoroditje qeveritare të klasit të fundit. Ky obezitet i pushtetit u pa edhe sot në debatet në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, ku opozita dhe fjala e saj u trajtuan si qëndrimet e një armiku që duhet shmangur. Kundër kësaj arrogance dhe vetë kënajsihe, duhet të protestojmë dhe kundër saj do të ngrihemi në 12 nëndorë.